është në turpin ekstrem të atyre që guxuan ta amnistojnë një hajdut të tillë. Mirë po, kjo është kryrvizje nga 700 në 800 tonë. Kjo do të thotë një faturë. Jo më 450 milion euro, por vetëm me mbetjet e bashkisë, kjo shkon në 470 milion euro. Skapi partisë e ka amnistuar Jon Velin. Qytetarët e Tiranës nuk do të amnistojnë atë. Qytetarët e Tiranës do ta kapin për zverku dhe do ta çojnë aty ku e ka vendin.